autën në punë, se s'ka nevojë me shkon punë. Mulët bicikletë në Prishtinë është e vogël. Mjeshtri Hajris Fazliu nga Prishtina mbushet jetë dhe energji nga dy rrotakët. Gjenerator për moshën dhe pasionin e tij është bicikleta. Për të, bicikleta është një mjet transportues që të jep shëndetin. Pasioni dhe dëshira e madhe për të marrë me riparimin e bicikletave ka bërë që 68 vjeçari nga Prishtina të nisë ditën qysh në orët e para të mëngjesit. Ai thotë se gjatë ditës minimumi i bën 30 km ngasje. Prej 2 mitës, kështu pandër prej, vetëm me bicikleta. E për para, po, kam pasë. Kam punu ato mekanik, po, edhe bicikletën e kam dasht edhe kam punu ka pak. Si lindi pasioni për të marrë me riparimin e bicikletave? Pak e fështirë të spjekoshat me sa fjallë, po. Bicikleta për mua është një mjetë transportuar si njerë jutë i cili vetëm t'jepë shëndet, nuk t'merë shëndet. Dhe për bicikletën sot plasim ma shumë, ajo tani përmendjen ti me kalon një reklama. Kupton, e reklama nuk është mirë. Po bicikletën duhet të vepruar në bicikletë, jo me reklamu. Kupton, se s'ka nevojë, se bicikleta është e tillë. Do të ta marrim me mjekësi, ta marrim me çfarë do njerëz me dëmtar, bicikleta është ajo që t'jep shëndet. Kuptohemi, ku duhet pas edukatën për bicikletë, jo bicikleta se edhe thika është e mirë, po për kuzhinë. Ajo nuk është e mirë me mbi njerin. Edhe bicikleta, nëse edhe nën, i grashtu që nuk duhet, normal që. Por, bicikleta është një mjetë që t'jep shëndet. Sa është e vështirë mu marë me riparimin e bicikletave për ty? Në qofë se e donë, absolutisht nuk është e vështirë. Në qofë se e donë, do e mësonë. Gjdo njëni, nuk është e vështirë. Me gjithat, ajo duke të thjeshtë, po është mekanike. Oshtë si një kerë, si një auto. Ka dhëmëzor, ka zingjirë, ka vagera, koshuneta, theme shqipë. Po, i ka të gjitha si një auto. Mirë, po, është me thjeshtë pak të punohet. Nësa ora e fillon ditën, edhe sa kilometra i bëndet? Unë e filloj ditën prej se unë moj menë në ora 6. Në ora 5 zgjohem, po në ora 6 unë jam jashtë banesës, jashtë shtëpisë, kur kam posë shtëpit, tani në banesë. Dhe atëherë filloj ditën. Filloj me shtëpim një kape, pasaj këthemi në punë, pasaj shkon më nxest, pasaj prapë vazhdim punën, por gjithmonë punë. Gjithmonë punë. Sa kilometra i bën ditë? Me bicikletë po më ndonë. Po, pa ditë. Po, besoj që minimumi të onë nërë 30 kilometra s'kallon. Në ditë. Se onë s'paku shkoj 2-3 herë ose 4 herë përshonë në tregun e madhë këtu është, për pushë Kosovë ka shkojsh. Oshë tregu i malë ka, dikun 3-4 km, onë s'paku 3-4 herë shkojnë në tregu. Pasaj në përshqytet, pasaj në banes, pasaj këtu, pasaj aty. Ashtu mës me egzageru shumë, 30 km sigurisht në ditë, po. A ma mirë me ullëtu me kjarë, a me bicikletë? Ju, largë. Largë, për mua largë është. Ka dalim shumë të madhë me kjarë, unë në kjarë nuk hipi. Zotria nga Prishtina ka disa fjalë edhe për kryeministrin Albin Kurti. Kryeministri më kërmarë me çështjet popullatës çfarë duhet me qenë edhe me vepru, pak ma ndryshe kishin punë. Më dëgju muhe, aj kur nuk shkon me autën në punë, se s'ka nevoj me shkon punë. Mulët bicikletë Prishtina është e vogël. Shkon me bicikletë, ka shëndetin matë mirë, ka bicikleta totalisht trupin, e stabilizon. Gjendje nervore, gjendje metabolistike, gjendje... Qëfar dur gjendje? Po i gra në mëngjes bicikletës, 99%, unë kam 7 vjetë dati, 68 vjetë kam. Dje kam burë 68, par dje. Por, unë se di qka është me shumë të mjeku, kur njëtën t'i me, kur shëtë. Qa ju kështë thonë gjithë mëshatarve tu? Mëshatarve të mi ju kështë thonë vetëm mos të përkrahin dëmbelin, se dëmbelia i si e të gjithat këshia të trupë. Të punojnë, mos sështë e mundë të zmerën të gjithë me riparimin e bicikleta, po bicikletën të agrahin edhe mos të rrinë, le të hecin, le të grojnë bicikletë, le të dalin,
se ndeja e sjell dembelin, dembelia e sjell të gjitha. Kostoja për një biçikletë shkon deri në 400 euro. Tunë zakonisht i kam më thjeshta, më qytetit, më city bike, janë ato qytetit, do më thonë, ato 150, 100, 200, me vaj me 100, 300, 400. Meraku i vetëm i ti tani është të përfundoj riparimin dhe të bëj gati për të apasionuarit e biçikletës.